Me gjitha ato vijat kuqe që po përmendën vazhdimisht dita ditës, opozita po kërkon... Ju dini janë shkaku president, për shkak që kanë dalë, kanë thyrë kushtetutën, ose kanë shkelë kushtetutën. Na kemi vijat kuqe, na kemë kushtetutë venit, jemi të shpallon shtetë, kemë teritorë. Nëse dikush del jashtë atyre, ju dini, do më honë në shkaku presidenti, ty herë. Une e kuptoj ata idejen që me nxjerë dhe vijat kuqe parimore tjetër, por ne kemi kontratën nga qira që këgjoj medala, është njëri nga ne të Kosovës, është kushtetuta e venit. Shka ashtë ndaje, ashtë këmbim teritore, ashtë levizje kufish Kosovë Serbi, shka defunksionalizim të tipit Republika Serbska, po shka destabilizim. Psikologi, dialogë e destabilizim, dialogë e normalizim që nënkuptan njohja. Pra, dialogu s'ka alternativë, duhet të eqim dhe i dialogut, po ashtu dialogu nuk mund me ikë nga regullin qënak, pra ashtu e pa mu ishe me ikë nga i qënës dhe venit, në të rëthana, për ndryshë është përmë prapa para kohës, kur këm pas, pa varsin dhe i qënët. Mirë po, në dialogu është mirë që i qënët jenë përfshime, nënkuptan edhe parlamenti, edhe partit politike, parlamentare në kuvendet ato opozitare, pra shumë më rëndësi që opozitat të përfshime dhe shoqëria civile. Duhet të shkojmë me kujdes, pra nuk është qëllimi se kjo është një temë nacionale, beshani, do të jetojmë me efektet e kësaj teme që të gjithë, si në pozitë, si në opozitë. Edhe ata që sot jetojmë, po ata që ka me rinë nesër. Edhe shumë më rëndësi që t'i ikim aty në shablonëve të zakonshme, pra shkuzojmë, bëjmë gabime, në një rëthanë që kjo, një situatë që kjo, unë e besoj që ka, do të ketë ndryshim këto ditë që po vinë, kam dhe gju sinjarët mija dhe nga LDK dhe nga PSD, ende s'kom shamull me Albinin, me bisedu me të, me pa, që i ka i pikpamet e ti, po njësë duhet pritoj më ullë për këtem, pa që gjithë.